Mirja, ku jemi rikthyer këtu në emisionin ton. Dihet në fakt që ditët e fundit ka pasur një kaos të vërtet, jo vetëm nga ana emocionale, por mbi të gjitha nga ana ekonomike, që prej nisjes së luftës Rusi-Ukrainë po pëson e gjithë Europa dhe jo vetëm një luhatje të dukshme për sa i përket çmimeve, por edhe shumë situata të tjera ekonomike, të cilat po vijnë njëra pas tjetrës. Supermarketet po bëshohen si pasojë e frikës, ndërkohë që çmimet rriten. Ajo që na shqetësoi ishte rritja e çmimit të naftës në Shqipëri prej disa ditësh. Ju e keni ndjekur të gjithë që po bëhen protesta pothuajse në të gjithë Shqipërinë, ka patur deri dhe përplasje fizike e megjithatë ka patur edhe premtime nga ana e qeverisë, pikërisht që nisëm këtë emision, edhe për ulje të çmimeve ose më saktë për kontroll, të themi, në një mënyrë ose në një tjetër të rritjes abuzive të çmimeve të karburanteve. E ftuara Janajt Kaljotit është një ekspertë në fushën e ekonomisë, një personazh i njohur publik në fakt. Mira Pogaçi, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Ke qenë shumë prezente këtë ditë në fakt në emisione të cilat kanë pasur të bëjnë kryesisht pikërisht me këtë temë, me këtë moment. Ka qenë shumë sensitive edhe reagimi qytetar për disa ditë rresht, natyrisht e shpjegon se ka një vështirësi, domethënë nga ka një hall, ekziston një e vërtet tek rritja e çmimeve. Ajo që unë doja të thoja është që kjo rritje e çmimeve ka filluar që në fundin e vitit 2021, është paralajmëruar nga unë dhe nga shumë ekspertë të tjerë që do të vazhdojë të ketë një trend rritës, sepse ka ardhur pikërisht prej dy faktorëve të mëparshëm të mbartur, për dalë të luftë ajo që jep dhe goditjen më të madhe. Një për shkak të çlirimit themi të gjithë popujve nga pandemia, rritja e jashtëzakonshme e konsumit bëri që tregjet të kishin dhe mangësi në lëndët e para në vetvete dhe rrjeti zinxhiri i furnizimeve mbar botror shkaktoi gjithë problemet që të ketë kishte një rritje çmimi. E dyta ishte energjia elektrike. Dhe kjo patjetër pati një nëse ne shohim një rritje të çmimeve në janar në shkurt, një pjesë ka ardhur prej çmimit të energjisë elektrike. Tani më ekziston një frikë më e madhe dhe ajo që unë doja të thoja është që në fakt edhe po themi shtetarët që dalin në publik do të jenë pak më të kujdesshëm, sepse duke lajmëruar rritje të mëdha të çmimeve nganjëherë shtyn dhe më tepër panik sesa tregjet vetë mund të përballojnë. Po dhe bën që njerëzit më pas të dynden pikërisht për çdo gjë. Dgjoj Anajt, ka dy gjëra që do flasim edhe për Shqipërinë, po për shembull çfarë ndodh? Kompanitë mëdha që janë mbyllur në Rusi, ato shkojnë. Dhe jo vetëm Rusi, po dhe Ukrainë për shembull. Po në Rusi dhe Ukrainë. Pjesa më e madhe furnizimit vjen nga Rusi. Tani një kompani multinacional që shkon mbyll, po themi 200 deg në Rusi dhe Ukrainë, ato koston e godinave, e stafit aty pa punë, investimit, shkon dhe e faturon tek Europa, te produktet në Europë. Pra, do të ketë një rritje. Kontratat që janë me furnizimet, edhe këtu, kontratat furnitorët tanë, distributorët tanë, importuesit, në përgjithësi janë anullu kontratat që kanë pas fikse. Dhe kompanitë nga botërore i kanë njoftuar që ne do ju japim çmimin javor. Ju do bëni porosin, po themi makarona, dhe ne do t'ju japim çmimin javor, do t'ju japim dhe cila është mundësia që mund t'ju lëvrojmë. Kështu që kjo rrezikon që ata të shkojnë në tregje të tjera pastaj. Shohin tregun amerikan. Sigurisht tregjet e tjera. Po janë shumë opsion. Janë shumë larta. Do vonojnë shumë dërgesa. Janë çmimet, të gjithë do të vërsulen në tregjet. Po ka drejtë, na e di do të rritet transporti, gjithë do të vërsulen në tregjet e tjera alternative, sepse nuk është vetëm problemi i Shqipërisë, është tregjeve në përgjithësi. Dhe natyrisht kërkesa-oferta është klasike. Në momentin që ka pak ofertë dhe kërkesa është e madhe, çmimet rriten në. Po për pjesën e pandemisë, pse gjatë pandemisë pati? Gjatë pandemisë ne pam sepse konsumi nuk ishte aq i lartë për gjatë. Jo, jo, në momentin që u bllokua transporti dhe në momentin që po nuk pati mungesa, Shqipëri nuk pati mungesa. Jo, nuk pati. Kushtet edhe sot ne besojmë që nuk do të ketë mungesa. Për momentin që shumë shtete ulën po themi restrictions, kufizimet që kishin ndaj pandemisë, njerëzit filluan të dilnin, filluan bëjnë pushime, filluan të udhtojnë sërish, filluan të konsumojnë, të dalin. Pra, u rrit, themi, lumturia, u rrit dhe shpenzimi paras, u rrit konsumi, dhe kjo bëri që të... Nuk shof konsumin, lidhën e konsumit ke ushimet. Ke ushimet, ne kemi konsumu më shumë ushim, themi, kemi ne në shtëpi. Shumë lëndë para, me ndonë që ke konsumuar më shumë në shtëpi. Jo, kam parasysh magazinat që unë bushën.
Dhe magazinet shqiptare kanë qenë këto deri vonë. Po, ka qenë ke konsumuar në shtëpi, po ndërkohë nuk e frekuentuar restorantin apo lokalin. Kur ti ke shkuar në restorant lokal, ke rritur konsumin dhe në gjithë, domethënë në gjithë zinxhirin. Ke shkuar, po themi, nuk e shkuar përpara në kinema, tani ke shkuar në kinema, ke blerë dhe aty, po themi produktet. Po, e kuptoj këto lloj. Pra, duke u rritur gjithë konsumin, gjithë zinxhirin, po ti ke rritur aktivitetin e përditshëm, ke vazhduar të konsumosh. Po, kjo mendoja unë që kjo do të ulte çmimin normalisht. Po, si logjik. Kjo ndodhi se kur nga që pandemia mbaroi, kompanitë ishin të papërgatitura me lëndë të para dhe nga zero shkoi të themi në 100. U rrit kërkesat. U rrit kërkesat shumë shpejt dhe lëndë të para ishin problem, domethënë, për të gjetur. Por kepi që do të jetë provizore, domethënë që tani do të stabilizohet. Nëse lufta në lejon, kemi luftën që kemi problem. Unë sot në fakt u gëzova, në vërtetë se isha shumë e shqetësuar pas lajme pak para së ty atë ju që Serbia kishte thënë okay për eksportin e grurit në Shqipëri. Po pra se ne kishim nga Ukraina. Ishte vërtet shqetësuese, domethënë. Duke qenë se ne jemi dhe një popull që e kemi qef bumin, ë, se ka bërë me kulturën. Kulturën saj dhe jemi dhe një popull i varfër që nuk ka shumë saltanete, ë. Të jemi tani realistë. Megjithatë, çfarë po ndodh tamam në Shqipëri, domethënë, sepse duket sikur janë informacionet pak konfuze të gjatë këtyre ditëve. Rritja e çmimit të karburantit, si radhoi më njëherë rritja e çmimit të çdo lloj produkti që vjen nga eksporti. Ne prodhojmë shumë bujqësi, por në fakt prap importojmë po shumë dhe nuk e kuptojmë se çfarë po ndodh sakt në Shqipëri me çmimet dhe pse jemi në këtë moment këtu. Tani rritja e çmimit të karburantit, ta marrim tek karburanti vetë si produkt si e mirë, natyrisht është vendosur kjo kufiri, i cili unë mendoj që nuk do të mund zbatohet shumë gjatë, në qofse lufta nuk përfundon, sepse çmimi në bursa ka qenë, sepse nuk logaritet ashtu me fuqi, por në fakt logaritet me tonë dhe pastaj përkthehet në litra, para 4 ditëve ka qenë mbi $1500 toni. Është një problem në gjithë Europën, është një problem, dhe në Amerikë. Është një problem, që ky çmimi 217 lekë, nëse do shkojmë, do të thënë lufta nuk do të stabilizohet, patjetër që ai çmimi $1500 toni, po ta kthejmë në litra dhe të shtojmë dhe taksat në Shqipëri, jemi në Porto Romano me çmim shumice, pra pa shkuar te pikat edhe gjithë pjesa që merr, jemi me çmim që aty mbi paktën 250 lekë litre. Kështu që po si tani pse është 217, po subvencionohet çapo ndonjë? Po, nuk po subvencionohet, po ka gjendje, çmimet miksohen natyrisht. Unë kam idenë që shqiptarët nuk kanë problem. Pak të nusë dhe kisha problem që çmimi të shkonte aq sa vare nga bursa plus taksat. Problemi i madh do ishte që atë që kanë rezervë, këta të marrisin sot për nesër dhe ne ndodhi që në 5 ditë u rrit 60 lekë nga 20 lekë për 20 lekë. Po ishte çfarë kanë ndodhur? Kur ti je në bursë, pak të si funksionon bursa. Në momentin që ti je në bursë dhe ti blen një sasi, ti blen me çmimin e momentit që ka qenë tan para disa ditësh $1578 ishte mbyllur toni bursa e naftës. Atëherë ti ke edhe një çmim, ke edhe një sasi, ke edhe një kosto të caktuar, po themi, në magazinën, depozitën tënde dhe ti bën një përllogaritje, sepse nëse ai vjen dhe nga po themi 2000 lekëshe. Mbas një javë vjen ajo nafta tjetër, ai bie ta nxjerrin në treg me 360 lekë. Që detyrohet bën një miksim, po themi, më të avash në mënyrë që të amortizohet. Atë, ata nuk mund ta bëjnë këtë që me që kanë rezerva për 2 muaj, për 2 muaj le ta mbajnë çmimin stabil dhe ta rrisin mbas 2 muaj. Si na do të vash? Ai bie të shkojnë. Okej, rezervat duhet të jenë aty gjithmonë. Domethënë 90 ditë rezervat detyrim. Jo, rezervat nuk ka detyrim ligjor kompania që ti ketë gjithmonë rezervat. Tani nuk jemi në situatën që nuk ka naftë. Ka naftë, por është rritje çmimi. Kështu që rezervat rrin aty ku janë dhe këto lynë në bursën gjatë gjithë kohës. Pastaj është justifikueshëm ky rritje çmimi. Sigurisht nuk ka faj karburante për këtë pjesë. Ka një gjë që derisa autoritetet kanë kontrolluar edhe kanë dalë një çmim, natyrisht që në situata të tilla, sepse Shqipëria tani kush është problemi madhor i Shqipërisë? Është një treg informal. Edhe çfarë ndodh? Një treg informal ka fenomene si kontrabanda, evazioni, spekulohet me çmimeve. Cilësia patjetër është efekt, por duke u spekuluar me çmimet në një farë mënyrë ti dikton një çmim të ri treg. Derisa autoritetet kanë vendosur, domethënë që në këtë situatë jemi me këto çmime. Besoj që autoritetet kanë një shpresë të mirë që ndoshta lufta mbaron shpejt edhe mbasë mund të jetë momenti dhe më i mirë që ti rikthejnë syt nga ballçi, nga fieri. Po shesha rafinerisë. Shqipëria konsumon, do më thënë, 600.000 tonë në vit naftë. Sa prodhon?
për të prodhu? Të paktën bruto? Nga këto ekspertët e NASA-s është diçka tek 1 milion, 1.1 milion tonë. Po, po, është bruto, për... cila eksportohet dhe ne s'kemi rafinerim. Ka një gjë, sepse nafta bruto vërtet mund të eksportohet, po dhe mund të këmbehet me naftë. A ta bësh ditë? Sa e ka kursin, paka shumë? Po, normalisht ajo është 1.2, do me thënë, po ti do të paguash atë që ta shkëmben për, po themi, kostën e transformimit vetë dhe fitimet e vete, a kështu që... Dhe si kur temi 1 milion të shkëmbejnë, pa naftë nuk ngeli. Pa naftë nuk mbetem. Si e shikon luftën e një familje me të erdhur mesatare shqiptare në këto momente tani dhe ku duket sikur kriza është më e fortë se kur, madje më e fortë se gjatë pandemisë më duket mua. Është më e fortë sepse gjatë pandemisë. Mua nuk më ka panikuar kaq shumë rritja e çmimeve ose ajo çka po vjen e paditura nga lufta. Si sa për shumë gjithë pandemisë, që ishim të gjithë në shtëpi dhe ishim pak a shumë është kjo që të shëti konsumit, pak të njështë aty brënda në brënda shtëpisë dhe njerëzit si do që tjetë nuk ishin nevoj të kryeni një seri procese shtetjera, si për shumë transporti urban, që njerëzit është kënu punë, sëpse duhet të vazhdojnë të punojnë. Pra kursenin disa gjëra dhe do s'do vetëm atë bazën do një, po. Fjodora është e vërtet, familjet shqiptare janë shumë të varfra, edhe mundësit ekonomike i kanë shumë të pakta, sidomos një situatë tillë që të përmirësojnë ekonominë e tyre. Unë duhet të them që për shembull një pjesë e madhe popullsisë jeton në minimumin jetik, minimumin jetik që nuk e kam përcaktuar unë apo ekspertirë, për e ka përcaktuar avokati popullit, që është paktën vitin 2020 ka qenë 17.800 lekë të reja. Ne kemi pensione, ndihma sociale... Ka pasur një rritje, pensione, është këso 2 ditë... Ka pasur një rritje për 3.000 lekësh për 3 muaj, pra do marrin 9.000 lekë për 3 muaj për përbaluar indeksimin dhe do marrin dhe çmime, do marrin dhe një indeksim tjetër. Ka pasur pra një reagim nga qeveria? Ka pasur një ndim, por duke qenë se ne jemi në minimumin jetik dhe të pak në raportet bankës botërore dhe institucionet të tjera thonë që 1/3 e Shqipërisë jeton në varfëri, natyrisht që kjo ndim është e mirë, pa diskutim, lehtëson diçka, por nuk është e mjaftuar. Regulatori duhet të jetë të çmimet. Regulatori duhet të jetë të çmimet, autoriteti i konkurrencës ka mjaftuar që do të bëjë një hetim, mirë është bëjë një hetim, sepse në një zhurmë të tillë futet si miri, si i drejti, si abuzuesi, si kontrabandues, se futen të gjithë. Problemi me, për shembull, ne që punojmë me institucione shtetërore dhe çojmë, po themi, si grupe interesi apo si përfaqësues të ndryshëm mendimet tona, është që ajo që kemi thënë vit pas viti Ministrisë Financave është që informaliteti është një fluksk që do shpërthej. Informaliteti është kontrabanda, është evazioni, janë taksat munguara në buxhetin e shtetit, taksa që nuk i lejojnë shtetit e vëjnë në vështirësi që të përballoj, po themi, një asistencë më të madhe, një ndim më të madhe. Dhe tani shpresojmë që autoriteti konkurrencës bëjë një verifikim të drejtë, më shoh dhe në market që ka, se po i shohim marketet, ka dhe produkte që vazhdojnë akoma janë ofertë, pra shohim produkte që janë në ofertë dhe këtu më tutje shohim po një produkt të njëjtit lloj që rritet nga ditë në ditë. Po, më tepër, nuk arrim dot ta kuptojmë nëse kjo vjen rritje nga se ne nuk kemi nga marketi, se nuk kemi rrjete të organizuar, ne kemi një market këtu lagje, një tjetër, një aty pak më poshtë, të cepi i fund rrugës, të cepi pallatit, apo vjen nga importuesi. Çfarë është vështirësia? Është që kur ti e le, tash unë do të flas me terma teknik, por kur ti e le të VSH-n e ushqimeve 20%, si Italia ka 4%, ti e bën ushqimin të kontrabandueshëm, se është diferencë shumë e madhe, domethënë të futesh një kamion me ushqime në doganë, kontrabandët, marrësh dhe fitimin e produktit, dhe 20% të VSH-n, prandaj ne kemi kërku gjithmonë që ushqimi, se të VSH-ja ato në vetë vete janë taksa mbi konsumin, hiqë taksën mbi konsumin, shteti patjetër duhet ta marrë taksën në një formë tjetër. Po si mund ta marrë pastaj nëse që po mund ta marrë në produkte të tjera, në shërbime të tjera. Sepse shumë ke naftë e marrë dhe neve në gaz nuk pëlqen, po ne nuk duhet marrë te konsumi. Ti mund ta marrësh një taksë edhe te makina. Domethënë ta heqësh taksën nga ushqimi dhe ta marrësh diku tjetër. Shteti në fund do ta marrë, por duke taksuar një diçka tjetër, heq nga konsumi se duhet ndroj pak forma e buxhetit shqiptar. Buxheti shqiptar është 45% dhe më shumë konsum për ushqimin. Qa do të thotë që në momentin që i rritet ushqimin, ose që i rritet transportit dhe ka detyrushëm për tip në punë, ndikon në gjëgjë tjetër, e paralizon familjen. Ullet, taksën, po, në arsim pa tjetër. Për këtë pjesa formalizimi, sa një me këtë që kemi pas në me, duke si kur po formalizohen gjërat, pak të një ka prirje që biznes të voglat bëjnë, kënë një pëtet, kënë këshu. Jo, nuk është, nuk është ajo biznes. Po ka efektet që priteshin? Biznesi vogël ka një efekt shumë të letë, po në përgjithësi,
nuk është ai biznesi vogël që fut po themi mish kontraband apo fut cigare kontraband. Biznesi vogël është një biznes i organizuar në mënyrë familjar me 3-4 veta dhe mirë është të formalizohet se çfarë ndodh. Nëse biznesi i vogël nuk formalizohet, nuk shkon të aplikoj për një kredi, nuk shkon të zmadhohet, marr një ambient më të madh me qira, pra i shërben formalizimi për veten. Këto vite formalizimi për shumë presupozohet të kishte bërë një lloj efekti, kishte dhënë siguracion, nuk është se paguajnë gjë. Nuk është, po them që ato do rrisin, po them duke bërë formalizimin. Kemi pak se do rregullohet tani. Ne pak gjunë, sepse unë një herë pas herë edhe kur e pyes jashtë studios, e pyes sepse i drejtohet njerëzve me një gjuhë që është shumë popullore që ato e kuptojnë. Edhe le ta mbajmë pak gjuhën ulur. Ku duhet shqetësohen familjet shqiptare? Çfarë janë gjërat që mund të rriten nesër? Dhe sa pak mundësi kanë që të marrin masa që sot? Ku duhet shqetësohen? Te ushqimet tani, nuk është se ka diçka më shumë. Domethënë duhet që buxhetin të heqin pjesën e, po themi, gjërave të panevojshme dhe të shkojnë sepse ushqimet janë të rritura. Domethënë un kam nga 13% të rritur, zëra të rritur deri në 41%, 62% apo 167%. Brenda sa cilit harkohet? Jo, janë të rritur, kam bërë një analizë, po themi nga fundi i vitit deri në mars. Kam bërë para një javë. Vez, fasule, oriz, 167% janë perimet, Kështu që natyrisht që të fokusojmë si vend dhe kur vjen puna prapë importojmë. Po ka ka shumë gjëra se si më themi edhe pse nuk kuptohet ndonjëherë që thuhet abuzimi. Tani ne për shembull prodhojmë vet, po ne gjithë po themi fertilizuesit që shërbejnë si për grurin, si për perimet, nitratet dhe këto ne importojmë nga Rusia. Importojmë nga këto vendet e larta, në momentin që ato kanë po themi bllokim të eksporteve, natyrisht u shkon vështirësia. Pra, zinxhiri është shumë i lidhur. Ushqimet duhet të jenë fokus kryesor për familjen që mos jetë e stresuar dhe gjërat themi bazike për një periudhë të... Po, energji elektrike që do vitë si pasoj mungesës naftës, gazit... E mori përsi për kryeministri atë tha që me leket e këtyre tirave nuk do rrisim shqyrin e energjisë. Për qytetarët, po ndërkohë për biznesin. Se radisht duhet të rrisen 300% sot që flasin. Për biznesin është rritur, bizneset e mëdha marrin në bursë jashtë, domethënë kanë dalë jashtë përgjegjësisë shtetit, dhe ato marrin me çmimet e larta isa janë. Bizneset që janë tensionit mesëm kanë pas çmim 13 lekë, tani ka shkuar 21.6 lekë në pikë janari. Familjet janë 9.5 lekë kilovati, ka të vëshë. Por duke u rritë energjia te produktet, prapë marrin te produktet me çmime. Po do rriten çmimet, pra në mënyrë se në një tjetër sepse nga prodhimi me energji prodhojmë ne shqiptarët me energji, ngrohemi me energji, prodhojmë me energji. Se edhe shira spas. Nga bilanci energjetik ne importojmë nga 15% deri në 30% në përgjithë, domethënë vit mbaz viti energji. Pra pjesën më të madhe e mbulojmë vetë. Po natyrisht, për shembull, kesh kompani publike, hidrocentrali ka kosto fikse, aty mund dalë energjia, mund dalë me 2 euro, po themi, më fal me 2 lek, jo 2 euro, mund dalë me 2 lek, 2.5 lek kosto. Po nëse ti importon me 300 euro, me 500 euro, kur miksohet çmimi, dele ajo më. Të bëj një pyetje Mira, cilën e shikon në pjesën e shportës që mund të jenë produkte shqiptare me të cilat mund të mbetemi në parametrat të prodhimeve vendse që mund të mbeten në çmime jo të luhatshme. Produkte shqiptare, po të themi tani po shoh listën, ne bulmeti prapë, domethënë ne kemi pas bulmeti është një produkt shqiptar, po ka vështirësi për shembull, ka vështirësi me baktit, ka tani kanë filluar periudha e smundjeve, domethënë shumë gjëra të tjera. Në fermat e jugut është ja ndonjë papjesë real, domethënë kur i lexon shef që tregu është shumë i ndërtuar. Jan vezët që janë prodhimi jon, po dhe ato kanë psuar diçka. Në këtë moment kryeministri u thjet. Po çfarë duhet bësh ti? Ju bën një thirrje të gjithë ekspertëve, pak jeni, nuk jeni shumë në këtë fushë, numëroni me gishta. Dhe thot, ulini tavolinë, më jep një zgjidhje. Çfarë duhet bëjë shteti shqiptar? Ja udhëzojmë Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Të njëjtën zgjidhje që kam dhënë kur kemi qenë Ministrinë e Financave përpara, është që duhet ulet të vëshëra produkteve ushqimore dhe kjo taks konsumi të shkojë në zëra të tjerë që taksohen, domethënë. Kjo është vetëm zgjidhje. Kjo është vetëm zgjidhje për momentin. Pyeti unë, Kosovë, kur para ca kohë pati probleme me Serbinë, u bë një bllokim i produkteve serbe për shkak të reciprocitetit. Reciprocitetit. Dhe u bllokuan produktet. Kam pyetur miq të mi kosovar, domethënë, a pati realisht është mungesa etj. Në krye të javës ta janë zëvendësuar të gjitha me çmime aty.
Më thënë, ne në Shqipëri, në qofë se nodhin këto probleme, realisht nuk ka tregje për të bërë... Rajoni, pra, mund të shumë nga rajoni. Para Kosovës, ja. Rajoni, që... Unë mund të them diçka. Tregtarët shqiptarë, po flas tani për kompani serioze, ose mos janë kompani, janë tregtarë që kanë prej shumë vitesh dhe trajtojnë klientin me seriozitet biznesin e tyre. Kanë mundësi më shumë se Kosova apo tregtarët e Kosovës përgjetur. Ne jemi shumë të organizuar, po themi si shtet, ne suportojmë Kosovën, naftën Kosova e merë 90% nga Porto Romano, do më thënë merë nga Shqipëria. Dhe Maqedonia, kemi, shumë, dhe Maqedonia jemi shumë të organizuar. Shqipëria është për të mëse për shumë zëra. Por tregjet janë pa qarta, pra në qofë se një furnitor i thonë që ti do me hapësh porosim për një javë dhe unë të konfirmoja, kam as kam dhe me sa e kam, më thënë të gjithë tregtarët kanë filluar kohë më parë, se i kemi konsultuar, do më thënë çfarë ndodhë për të kuptuar dhe a do të vuaj tregu dhe gjithë kanë qenë duke kërkuar ko më parë, që ditë në partë luftës janë vënë lëvizje, e kuptojnë shumë mirë situatën. Përshirësia atyre është që thonë, ne po kërkojmë, po mundojmë të kërkojmë me të shmi më të mirë, se nuk është se... Në pa produkt së ngelin, por avash avash regulorë. Për ta mbyllur intervistën tonë, se nuk në mbaron asë njërë në fakt, këtë diskutim mira dhe kam përshtypjen se kjo është diskutimi i ditës në çdo lajm, në çdo aspekt dhe në çdo familje dhe në... Paniku që vjen nga lufta dhe si e shikon në Europë pikërisht të ndikim, se ne po flasim për Shqipërinë, por çdo gjë këtu vjen derivati asaj që ndodh në Europë. Nuk është diçka që starton këtu dhe mbaron këtu. Europa është në problemet e saj. Ndikim do të ketë të madh në rastin fatkeqësisht se ndërpritet furnizimi me gaz në Europë, pra nëse sanksionet eskalojnë në një situatë që ndërpresin tregtin, sepse në fakt aktualisht Rusia dhe nuk e ka ndërprer furnizimet në Europë. Kjo do të ishte një pasoj shumë e madhe për ne. Aty do të fillonim të shqetësoheshim vërtet. Do të fillonim shqetësoheshim, jo thashë njëherë, jo se nuk do të mungonte produkti, po produktet, çmimet do të rriteshin. Ne shpresojmë dhe sot ka qenë një ditë që do të kishte një round bisedimesh, akoma nuk e dim se si do t'jetë rezultati, po bursat edhe kompanit e mdha multinacionale ndikojnë dhe ndikojnë me njëherë. Për shumë, kam djekur dit pas dite që farë ndodhë me bursën e New Yorkut edhe me të Londrës, edhe me madhe dhe me të janë përpënis, në momenti që deli lajmi mirë hapet një korridor humanitar, bursa bëhet pozitive. Në momentin tjetër, po themi që hidhet një bombë mbi një godin, tak bursa bje. Pra është aq që ka oscilacione aq të shumta sa është e vështirë të bësh parashikim. Por unë do të them që ashtu si çka abuzime, se ka abuzime, sigurisht në kohë të gjithë. Ashtu ka dhe njerëz serioz që me vërtet do të thonë shqetësohen që tregu mos të vuaj, sepse ne jemi, siç e them, në hyrje jemi konsumatorë i varfër, kështu që mundësitë janë të pakta dhe duhet i përshtatesh tregut brendshëm. Mira, të falenderoj shumë që ishe sot me ne, ti që sot je e zënë me gjithë to. Emision e lajme, intervista, kështu që t'uroj punë të mbarë dhe javë të mbarë dhe gëzuar ditën e verës. Gëzuar dhe për ju shpresojmë që të jetë një augur i mirë. Faleminderit. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë publicitare për të rikthyer për pjesën e tretë dhe të fundit, mos u largoni.